Mi sot para jush për t'ju informuar për takimin e fundit të nivelit të lartë në kuadër të dialogut Brukselit, të organizuar me datë 14 shtator, pra të enjtën e javës që lan pas. Ftesa për takim e përfaqësuesit të lartë nuk kishte përcaktuar ndonjë pikë specifike të rendit të ditës, megjithatë aty thuhej që qëllimi i takimit është diskutimi për planin e zbatimit të marrëveshjes bazike ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Unë shkova në takim me një propozim konkret, në vlerësimin tim shumë konstruktiv, në të cilën ne parashikuam një zbatim të plot të marrëveshjes bazike. Propozimi ynë bazohej në parimin e gjithë përfshirjes, që nënkuptonte që çdo nen e përcaktim i marrëveshjes bazike dhe aneksit të saj zbatues duhej të përfshihej me do e mos në planin e zbatimit të sekuencuar. Parimin e gjithë përfshirjes nuk është se kam zbuluar unë, e asë nuk është një gjë e pazakonshme në planet zbatuese të marrëveshjeve ndërkombëtare. Gjithë përfshirjen, përkatësisht detyrimin për të zbatuar se cilin nen të marrëveshjes bazike, e përcakton edhe vet aneksi i implementimet i miratuar në ohër me 18 mars. Aty, në atë aneks, përcaktohet në tri klauzola specifike që çdo nen e përsëris, që çdo nen i marrëveshjes bazike duhet zbatuar dhe gjithashtu që palët nuk mund të shprehin obstruksione ndaj asnjë neni. Kjo është një gjë më së zakonshme, logjike dhe praktik qindra vjeçare në zbatimin e marrëveshjeve ndërkombëtare. Në takimin e parë, atë bilateral që pata me përfaqësuesin e lartë Josep Borrell dhe lehtësuesin Miroslav Lajçak, mu kërkua që të kaloj me njëherë në një proces negocimi të statutit të përcaktuar në nenin 7 marrëveshjes bazike në lidhje me nenin 10. Ju bëra të qartë që një hap i tillë nuk mund ta ndërmerrnin pa u dakorduar në mënyrë të plotë për planin e zbatimit të sekuencuar. Aq më shumë për shkak që presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka një kohë që deklaron poshtë e lartë se ai nuk ka pranuar një marrëveshje me Kosovën dhe se do ta zbatojë vetëm në përputhje me linjat e kuqe të Serbisë. Duke marrë shkas nga ky kontekst, ju bëra të qartë të dy përfaqësuesve evropian që hapi i parë duhet të jetë dakordimi i një plani të sekuencimit. Dhe në të parashihej në nënshkrimi i marrëveshjes bazike ose së paku depozitimi i saj nga përfaqësuesi Borrell në zyren e sekretarit të përgjithshëm të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, organizatë nga e cila është mandatuar funksioni lehtësues i Bashkimit Evropian për dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Në takimin e parë nuk arritëm tek një mirëkuptim minimal, duke qenë se qëndrimi i zotrinjve Borrell dhe Lajçak ishte që sekuencimi i zbatimit marrëveshjes duhej të bëhej në një mënyrë të tillë që të ishte e pranueshme edhe për Serbinë, e cila e donte asociacionin si prioritet dhe heqjen e neneve të njohjes ndërsjellë de facto. Që aty u a bëra të qartë që sekuencimi i zbatimit të marrëveshjes bazike nuk kërkon të një negociat të re. Ajo duhet të ishte një rezultat i natyrshëm, teknikisht një pasqyrim i secilit nen të marrëveshjes bazike. Një gjë e tillë është natyrshme prej kur pranuam marrëveshjen bazike dhe aneksin e saj, e kundërta do të nënkuptonte heqje dorë nga një pjesë e rëndësishme e marrëveshjes bazike. Në takimin e dytë, atë trilateral, me pjesëmarrjen e atë presidentit të Serbisë, u ekspozova përballë një skenari, të cilin zotri Lajçak duke që e kishte dizajnuar kohë më parë. Pasi i propozova presidentit të Serbisë dhe dy përfaqësuesve evropian një plan të sekuencimit të punuar nga Republika e Kosovës, i cili në fakt është dokumenti i parë që e propozoi në një takim të nivelit të lartë, edhe pse kryenegociatori, zëvendës kryeministri Besnik Bislimi i ka propozuar në 4 muajt e kaluar edhe dy planet e tjera të sekuencimit e të cilat janë refuzuar nga zoti Lajçak,
presidenti i Serbisë dhe Miroslav Lajçak reaguan me të njëjtin mendim dhe me të njëjtën shpërfillje të koordinuar. Të dy thanë që ky plan është shumë jo realist dhe rrjedhimisht e vetmja rrugë përpara është zbatimi i pasekuensuar i pikës së negocimit të statutit të një asociacionit të komunave. Aty e shtrova pyetjen se cila pikë sipas tyre e këtij propozimi të sekuencimit nuk është parashikuar në marrëveshjen bazike. Nuk mora asnjë përgjigje për shkak të një fakti të thjesht, çdo pikë e planit tim të sekuencimit të propozuar aty buronte në mënyrë eksplicite nga shkronja e secilit nën të marrëveshjes bazike. Nuk isha shpikur e as shtuar asgjë. Çdo gjë që shkruhej në propozimin tim ishte miratuar nga të gjithë ne me 18 mars të këtij viti në takimin që rezultoi me marrëveshjen në Ohër. Pasi u refuzova në sintoni nga Vučići e Lajçaku, atyre të dyve ju shtrova një pyetje bazike. Ju thash, nëse po refuzoni propozimin tim, atëherë më thoni nëse Serbia ka bërë ndonjëherë ndonjë propozim të një plani të sekuencimit. Zoti Lajçak tha që po, me një bindje të plotë. Serbia, tha ai, ka sjell propozimin e saj gjithashtu. Unë insistova ta shohat dokument. Propozimin tim e kishin para vetës, propozimin e Serbisë nuk e din. Nuk mu dha ai dokument dhe pas shumë insistimeve pas përfundimit të takimit të fundit bilateral, mu sol një dokument që mu tha se është propozimi i Serbisë për planin e sekuencimit. Mbledhja përfundoi aty, Vučići doli në një konferencë për media dhe paralajmëroi atë që ndodhi një orë më pas, tha që Kurti do të kritikohet për shkak të refuzimit të propozimeve të ndërmjetësit Lajçak. Paralajmërimet e Vučićit e ndëgjova fjalë për fjalë në konferencën për media të përfaqësuesit të lartë Borës. Pasi analizuam dokumentin që Lajçaku më thoshte që është propozimi i Serbisë për planin e sekuencimit, kuptova nga përmbajtja e atij dokumenti, e të cilën e keni edhe ju të gjithë tani, që një pretendim i tillë i Lajçakut ishte në rastin më të mirë i pavërtetë. Ai dokument dukej që ishte dorëzuar në kohën e negociatave para orit, madje para miratimit të marrëveshjes bazike, dhe Serbia nuk kishte sjell asnjëherë asnjë propozim për sekuencim të marrëveshjes bazike. Mos sjelljen e një propozimi të tillë ndërmjetësi Lajçak e kishte fshehur në përmasa të tilla që ta amnestonte qëndrimin refuzues ndaj marrëveshjes për të cilën Vučić fliste çdo javë pas datës 18 mars. E keni parasysh edhe konferencën e tij të datës 24 prill, kur thoshte që marrëveshjen e pranon vetëm në koncept, jo në përmbajtje, dhe se zbatimin e saj e mendon me kufizime, pra jo të plotë. E kuptova pra që ai dokumenti Serbisë, i cili që në titull tregon të synimin për ta shpërfillur marrëveshjen bazike, së pari zbatimi i asociacionit, e pastaj diskutimi për planin e propozuar nga Bashkimi Evropian, në fakt ishte shëndruar në qëndrim të lehtësuesit apo ndërmjetësit Lajçak. Si i tillë, Lajçaku dhe Vučići duket sikur të kenë qenë koordinuar me një qëllim të vetëm, të bëjnë të pamundur një skenar në të cilin marrëveshja zbatohet në plotni dhe të japin jetë një skenari alternativ ku vetëm gjysma e marrëveshjes zbatohet e gjysma tjetër, ajo që përbën pjesën më civilizuese të marrëdhënieve të mira, fqinjësore, demokratike dhe evropiane, mos përfaqësimin e njëra tjetrës në marrëdhënie ndërkombëtare e të tjera të mos zbatohet asnjëherë. Refuzimi ime i një skenari të tillë është një veprim fillimisht politike ndaj Republikës që përfaqësoi, e gjithashtu tregues i respektit për vlerat e Bashkimit Evropian, të cilat mishërohen pikërisht në nenin 1 deri në 5 të marrëveshjes bazike që Lajçaku e Vučići dojnë të bëjnë të zhduken nga plani i zbatimit. Bazike
që Llajçaku e Vuçiçi dojnë t'i bëjnë të zhduken nga plani i zbatimit. Të thuash që një marrëveshje meriton të zbatohet vetëm në gjysmën e saj, është e njëjtë sikur të thuash që marrëveshja duhet mbytur. Prandaj unë nuk e pranova një skenar të tillë, sepse për mua dhe për Këshillin Evropian, një marrëveshje e tillë ekziston dhe nuk mund të zhbëhet nga askush. Pasi përfunduan takimet dhe pas daljes sime në medje në Bruksel, ku ekspozova këtë skenar të pakuptimt, në të cilën synimi është të mbysësh tër marrëveshjen bazike përveç asociacionit, ndërmjetësi lëshoi për media një dokument sekuencimi për të cilën u tha që Vuçiçi e pranoi e Kurti e refuzoi. Një informacion i tillë është tërësisht i pavërtetë. Shtuar këtu që në atë plan të Llajçakut zbatohet pikrisht ajo që Serbia e kërkonte në dokumentin e saj që e përmenda më herët. Si mund të paraqitet një dokument në takimin e datës 14 shtator, kur në të njëjtin dokument shkruante që data e tij është 19 korriku. I këti viti, datë kur ka pasur një takim kryenegociatorësh Bislimi e Petković në Bruksel. Dokumenti i tillë i Llajçakut ishte refuzuar që në atë datë që shënonte, pra me 19 korrik. Pra ishte refuzuar me njëherë nga kryenegociatori zëvendëskryeministri Bislimi në takimin e Brukselit të para 2 muajsh. Pse gjithë kjo ka trahur informacionin nga zyra e Llajçakut? Këtë besoj e kupton çdo kush, sepse është e qartë që informacioni nga zyra e Llajçakut është i tillë që nuk çon kokën e tij dhe për ta mbrojtur gjithë përfshirjen e planit të zbatimit të sekuencuar, dhe përfunduam paradoksalisht në një situatë ku paralajmërimet e Vuçiçit përputhen me ato që më pas thot ndërmjetësi. Më lejoni të përfundoj këtë fjalë time në hyrse me konstatimin që me 14 shtator pati një pozicionim të qartë të ndërmjetësit kundër Kosovës në përgjithësi dhe kundër marrëveshjes bazike në veçanti. Kështu, ata kanë shkuar shumë largë me goditjen e të ardhmes Kosovës. Në situatën në cilën jemi, vlerësoj që nuk mund të shtrembrohen në gjykimin tim me asnjë hedhje e hirit syve. Ose do e zbatojmë marrëveshjen bazike në tërsin, në plotnin e saj, ose nuk mund zbatojmë vetëm ato që i do Serbia. Kjo logjikë ka vdekur dhe një republikë e pavarur e Kosovës nuk mund, nuk duhet dhe nuk do të ecë në një shteg të tillë. Ju faleminderit e tash po ja kaloj fjalën pyetjeve tuaja. Elmina Osmani prej RTK-s. Kryeministër, siç e that, domethën ka pasur sipas juve një koordinim të BE-s me Serbinë. Dhe a keni pasur pas të takimi konsultime me Shtetet e Bashkuara të Amerikës me ndërmjetësit atje dhe si e shihni daljen tani nga kjo situatë? Unë nuk do të thosha që ka pasur koordinim Bashkimit Evropian me Serbinë, unë do të thosha që emisari special evropian ka pasur një koordinim të tillë me presidentin e Serbisë. Sepse nuk shpjegohet ndryshe fakti që fshihet mungesa e propozimeve të Serbisë dhe në anën tjetër shpërfillen propozimet tona. Gjatë gjithë vitit unë bëj propozime konstruktive e kreative. Në fund doli që Serbia s'pas ka bërë asnjë propozim përveç se një dokument i kushtëzues. Ne kemi besuar që kompromiset të cilët i formulon të Llajçaku janë midis dy lloj propozimeve, të Kosovës dhe të Serbisë. Por po del që kanë qenë vetëm deformimi propozimeve tona, se Serbia s'ka dhënë propozim asnjëherë. Serbia veç në fillim vitit e ka lëshuar një dokument kurzues, mas pari asociacioni, vije kuqe e Serbisë, edhe nuk është marrë me këtë punë. Paradoksalisht e ka bërë përfaqësues Llajçaku, i cili gjithmonë ka provuar ta gjejë një mes midis propozimeve gjithnjë të reja të Kosovës dhe kushtëzimit gjithnjë të vjetër të Serbisë. Pra unë këtu nuk mund ta barazoj
do të ishte edhe e pavërtet e padrejt emisorin evropian me bashkimin evropian. Andaj, kjo duhet diskutuar me bashkimin evropian për emisorin evropian. Kjo mënyrë as pak neutrale dhe korrekte e ndërmjetësimit. Ndërka që ditëve në vjem, me siguri që do të kem takime me të gjithë faktorët ndërkombëtar, të cilën e kam pranuar shtetin e Kosovës dhe të cilët dëshirojnë të na ndihmojnë e të na përkrahin edhe sa i përket shtetë ndërtimit demokratik, edhe sa i përket zhvillimit socioekonomik, por edhe sa i përket njohjeve ndërkombëtare e në veçanti normalizimit të marrëdhënieve me Serbinë, që tashmë e ka zgjidhjen, është marrëveshja bazike e njohjes së ndërsjellë de facto. Kalzo Valon Fona ka Kalzo Pikon. Kryeministri po përshkruani zotin Lajçak si pol me Serbinë. A do të kërkoni nga Bashkimi Evropian zëvendësimin e ti në këtë proces të dialogut? Faleminderit. Emisori Evropian Lajçak natyrisht që nuk më jep llogari mua si kryeministri i Republikës Kosovës. Po ai duhet të jap llogari Komisionit Evropian, Këshillit Evropian, Parlamentit Evropian. Atyre duhet ju jap llogari. Dhe unë besoj ajo çfarë kam thënë këtë ditë të fundit e në veçanti sot është më se e mjaftueshme për këtë llogaridhënie të tij atje.